Rogçupi tregon çfarë ndodh nëse Sali Berisha vjen në krye të Partisë Demokratike. Gazetari Rogçupi ka komentuar sot zhvillimet më të fundit brenda Partisë Demokratike, i pyetur se çfarë do të ndodhë tashmë me Partinë Demokratike nisur nga fakti që Gjykata e Tiranës njohu statutin e kuvendit të 11 dhjetorit. Analisti u shpreh se nëse Berisha do të marrë kryesinë e PD-s, ajo parti vdes në moment. Sipas Çupit, Partia Demokratike duhet të shpërbëhet për të mirën e vendit. Në të gjitha rrethanat e pret shpërbërja, nëse Berisha do të marrë kryesinë e PD-s, ajo vdes që në atë moment. Është krejt e papranueshme prania e tij për superfuqitë dhe për perëndimin. Ai shkakton një tërmet të madh pasi në mendjen e njerëzve është dëbuar nga shoqëria. Nëse kyrin brapa duke bërë presion, do të ketë luftë civile. Sa kohë ka Berisha, nuk ka Partia Demokratike. Mendoj se nuk bëhet kjo gjë me idenë e bashkimit. Këto janë idej që nuk kanë funksionuar kur pasi bashkohen tek ideja dhe kauza. E vetmja kauzë është të djegin PD-n të vi Berisha. Kjo është e pamundur. PD duhet të shpërbëhet për të mirën e vendit. U shpreh Çupi.